Shumë familjeve në Sharu janë marrë si përfaqe të konsiderueshme tokash për zgjerimin e landfillit, por ende nuk kanë marrë dëmshpërblimin. Për këtë arsye, ata vijojnë protesta prej më shumë se 3 muajsh. Nuk e di se si do shkoj kjo puna, jo, se ne s'do pushojmë, po neve s'na përgjigjet njeri, pak të t'japin një përgjigje institucionet. Por gjithashtu ata tregojnë se edhe pse i kanë me dokumentacionet përkatëse tokat e tyre, në hipotekë kanë hasur probleme. Kanë humbur, janë ndrur zyrat, thotë, që në anë tërmetet u ndrur zyrat, humbur në letrat. Po këta unë them kanë mbyllë arshivat që mos bëhen letrat, që mos ja vlerësojnë në poplin me lek, nuk e di. Se si do bëjmë, nëse si do shkoj kjo puna, jo nuk se di. Mëtej ata thonë se me zgjerimin e landfillit u janë shkullur edhe pemët e tokave, si edhe u janë prishur puset duke i lënë pa ujë. Dhe në gardin dërtë shpis, ata hikni ju të rrim neve. Shkull bulli tit mjellun, shkull ti pemët mjellun, e kanë bush me dhe, me inert e me shdo gjë, dhe në rjetën dërtë shpis, ne ju jetoni si mishull. Burimet i kanë marë, puset i kanë marë, i pusja tje. Bin ujë me ato botë. I bëjmë thirrje shtetit, kushdo institucion që në ndjekë, në një moj, mos në afrohet landfillin më afer, edhe në lenë kështë si jemi. Se s'kemi as ujë, rruga është presh, shpijet pa erdhe ajo më, ne kemë falen të këta. T'japin i përgjigje që kësa do zgjerohet landfilli, kena frikën e shpive, ku do rrim, ku do jetojmë. Pavarësisht se kanë shumë muaj që protestojnë, nga institucionet shtetërore dhe landfilli nuk ka patur asnjë reagim. Prandaj thirrja e tyre shkon sërish për ta që të shikojnë kërkesat e tyre me përparësi.